E falenderojmë shumë restorantin Fish për paraqitjen e tyre, pa kalamari, ushqime deti, pa gve në parë, kështu një kombinim i mirë, e ndërkaq ne këtu kalojmë tek intervista në studio. Pranë vetës kam të ftuar një këngëtare e cila ndonë se Erena Mush ka hedhur hapa të sigurt në karrierën e saj. E prezantoj kështu si Dorelën. Sorella, mirë se erdha. Faleminderit shumë. Përse e gjetëm. Arsyeja pse ju kemi ftuar këtu sot është projekti juaj i fundit. Po, një projekt interesant, projekti i parë, i cili do mbahet më në gjatë për ty. Është projekti i parë pas dy coverave që e kam bërë pak më herët. Edhe ka shkuar shumë mirë, kështu e papritshme pak pasi që jam e re. Edhe mirë. Po, e re me një energji shumë të mirë për muzikën, me një dashuri të madhe dhe për punën. Si Dorel, para se të kalojmë te kjo, penisim kështu me projektin tënd të parë, para mas ne i flasim për coverat edhe angazhimet tuaja të tjera. Si shkoi angazhimi, puna, a ke prit që do jetë kështu do dalë si dole dhe projekti në fund? Në fakt u shku shumë mirë, edhe e kena bën një punë kështu e ka dalë edhe me hapa të sigurt. Edhe fundi u dal ashtu i pritshëm, mirë, kështu me rezultat mirë. Kush e punoi këngën? Na fol për titullin, për këngën, të bashkëpunëtorët. Këngën e ka, kështu tekstin e ka shkru e Besim Bunjaku. Është Lam të mirë, një temë ashtu me vujt pak, pak si ritmike. Këngën kështu e ka bo Shpeta Sound. Edhe të një kështu me bashkëpunime. Sa ka zgjohet krejt, e përmendit që me lapa të sigurët edhe nga dualje, po më interesojnë dritë e finalizimi, sot ka marrë ko? E kena posë kështu në plan si maherët, tani e kemi gjetë edhe njerëz në maspari, tani kështu kur ja kena fillu kongës, rreth një mujë, amo shku shumë mirë, kështu pastert. Lam të mirë? Po, lam të mirë. Na të rego pak për fabullën e klipit, a kanë qenë fështira nështë amin gjetë edhe vendet, edhe me bu një parë loj regjiet? Kanë qenë fështira edhe për mu si për të paren herë, më ka ro pak shumë fështirë se ato të përshambull të ujvara. U konë gurët jenë ka shumë të rëshet shumë edhe u konë shumë të tepër zarë për mu. Mirë pa, kështu më ka ro shumë mirë edhe ju mësu një farë eksperienca e mirë. Edhe ju, kena pos edhe me videoklip, i kena gjitë kështu shpejt vendet edhe gjithë shka u shku mirë. Në regull, pse zgjo dhe pikresh një farë lojt, të quin balojt, ndonës është ma ritmike, është një këngë që për dashurin, për... A po me ndonë që këto tema pojnë edhe ma të pëlqyshme prej publikut, a ndaj e këtë gjithë edhe te? Po, kjo është arsyja pasi që publiku shqiptar ma shumë anon ka ajo vuajtja, se sa këto ritmike. Kështu e këmë po, ane. Tregojna pak për kovera, të përmanë të majrët që këtë gjithë kovera. Nështë ta ka qenë i qoasi ma e lejtë e juja, që me vazhdu ma se edhe me projekten të në të. Në fakt, kena doshë me bosi provë për publikun, që është përreagon da i meje. Një tashtë. Ashtë po, që ashtë. Edhe, a ke gjithë mirë vetën edhe të kovera, ta përmëndon me vazhdu prapë? Po, mirë, po, është konë ashtu hera e parë, edhe normalit gjithë mund do të një ju qaq i sukses shëm për me e bo një tjetër ma të mirë. Ose një prezentimi punës një artisti tjetër, mas një për me shfaq artin tëndë që e ki në punën tënde. So po me ndojnë që kam u prit mirë prej publikut, ndërkohë mundi me përcjelë dhe ndoshta miftu edhe gjithë që me ndjekë edhe klipin, e gjejmë edhe në rrjetet sociale, edhe në kanalin e ju në YouTube. Po është Te Shpeta Sound. Po. Konga, pra, që uhet Lam të mirë. Sa po mendojnë që ka me kap publiku edhe cilët mosha i ki target nështë a këta ma trit, se këta ma ndryshë vërjetojnë të ashtë? Kjo konga është anën nga dy pjesë, edhe nga rinja, edhe... Mosha e mesme. Mosha e mesme. Pasi që është një kongës dyshysh i prejkë dy andë, edhe me thonë... E përshkru për diqëmërinë edhe të është interesant se ndonë se në mu shumë tre, një za shumë të mirë. Edhe tash jenë shkullë të mesme, në vitin e fundit. Vitin e fundit, po. Tregojnë e tash është ja jotit, që e ka prit këtë prezentimin të ndë edhe a kanë qenë ata për krasit e tu në shtamat në dhej? Po, ata janë kanë qenë shumë për kras, po posë që shërisë normali edhe familja o konë
numër 1 që më ka po bash. Që më ka përkrama shumë të sidomos Bobi. Ai e jetën, shumë e tha, e ka. Vajza që më pika dopt apo Baba Land, në përgjithësi kështu, edhe te. Ndërsa ke qenë edhe fëmijë më i vogël edhe din me të lazru, apo jo? Jam e madh, jo. Pavarësisht, kam përkruar shumë edhe qëllimi i tyre është më të pa, më të pa me sukses. Po. Cilat kanë qenë komentet e shoqërisë? Tash po më intereson shoqënia që ka prit më shumë. Shoqënia mirë, po ashtu kjo konga i prek gjitha zhondret ka pak. Edhe tash normal ata sirini që janë, kanë dëshirë tjetë zhondër. Amo mirë, shumica po. Po, ti mund është, ndoshta ke mendu me sfidu vetën në përgjohet të ndryshme të ke gjenë deri të mrinë gjohet që të përstatet? Tash, gjithë njëri e ka një stil të vetën. Po, ndojle kemi tash edhe spoten. Po. Mundi me me të gjuhe dhe... E për cilën për pak sekonda, ndoshta le del krim transmitim videoklipe dhe kemi në studio mas nejë për me vazhdu pisetet. Interesant se shumë rrallë kemi baljohata ritmika. Ndojnë se një tekst pak ma prakse dhe ma për tashurim, po në ashtën edhe me valzu. Bash. Taman në kone e dur verore. Pamja, vende shumë interesante, vende shumë bukra. E përmande që ka, nuk ka qenë edhe qatë shumë e fështirë për mi gjetë. E pam një pjesë klipet, ku edhe ishe bashkë me Nikale. Pa. Tha që ka qenë shumë interesant, shpjegona pak edhe për publikon. Ashtu... Të shku të ujvara, edhe të këthy, mase e krytëm ato pjesën e gjirimit, e kena po atë kolin edhe ndalë me pi dishka, edhe u shku Bobi, se dhe ka qenë më neve, e ka këshyr a është i but, a leviz ashtu shumë, se normal pak kisha frikë se ashtu në malë, edhe e kena po edhe ato një pjesë shumë e mirë edhe më ka nëjtë shumë mirë koli, se më pas livrit. Më shtirë. Shumë. Këto vendet me të vërtet është shumë interesante edhe shumë bukra. A ka qenë e fështirë, a e përzicja shumë të puna mas një edhe montazhës, a e ke përgjithë edhe të pamjet, ku ma bukur, ku ma... Në fakt, ja ku më lanë... Ja ke besu punë. Ndo krejt gjirusit, po. Krejt atyna që e kam bë. Kure marët produkten, pëquj produkt, kure marët finalizimin në shpe, edhe për cjallët, cilat kanë qenë ato komentet e para që i ke marë? Ashtu normal të ashtë familjar të krejt, ashtu sytë e mbushur me latë, e shumë të këzumë, e i ka pëlqy krejtve shumë. Bile edhe mu pak për të parën herë, dyshë më ka be fasu vetja, aja mëne. Amo shumë mirë, u prit për krejtve.
Tash lam të mirë dolin track. Po. Edhe po pëlqejo. Çka tash? Çka pas lam të mirë? Pas lam të mirë tash nashta pritet si surprizë ashtu me fal sigur publikun. Po na pëlqejt me na majt ne tha pak. Mhm. Apo a këndon edhe nëpër mbrojmë rinore, nëpër e pas këtë gjendje çfarë tipi folk, ndoshta edhe nëpër dasma? Po. Apo për dasma këndoj jam bashkë me Kolë Orushin. Si vjet, po edhe në përmbrëmje rinore nga një herë shkaj. A zgjedh vetëm zhanrin folk apo këndon zhanre dhe tjera, nështë edhe në gjuhë tjetër edhe? Çdo zhanër, adin muj mi kënu, po i zgjedh ashtu si janë pak më të përshtatshme për femna, edhe për normal për i vendit, në varet. Për gjithë ata që në të nëndjek, cili kishme qenë mesajët, ose a i kishëftu gjithë që me bu sa më shumë me të përkroa për kuangën edhe me miftu edhe mbrëmjet e tuja që i kinë rinore, ku ta di? Po normal, tash çdo dëshirë artistit ri është mjë ecë puna që e bojnë ata. Se për shambull, çdo artist i ri nuk e ka qash letë me hy në këtë fa zhëndri pa i ditë këtë senet, kështu që për publikun, kisha dosht me thonë që vazhdoni me përkra artistat rrisë sa ma shumë. Ese tash normal është koha e tyne. E ta dëgjonë sa ma shumë koha nga një sitorellës edhe ta buonë sa ma shumë shenë rjetët sociale. Kështu që me që shte kjo intervjisa për sot.